sepse kemi të bëjmë me koncepte të cilat jo vetëm cenojnë dukshëm konceptin e lirisë akademike dhe kërkimit shkencor, por në disa aspekte të drejtat e njerëzit. Dhe vendosin deri diku insionet e kërkimit shkencor në nivelin e një drejtori arsimore periferike të Shqipërisë, duke i dhënë kompetencë ekzekutive të plot struktura e Ministrisë së Arsimit për vendosur gjithçka që lidhet me shkencën në Shqipëri, një funksion që nuk e ka asnjë vend i Bashkimit Evropian dhe asnjë vend kandidat i Bashkimit Evropian. Zotë Kresin Qajshin, e kuptuam edhe nga diskutimet dje në seancë dëgjimore me praninë edhe të rektorëve edhe dje në komision u tha që deri tani ne po merreshim me një projekt ligj krejt tjetër. Ju e përmendët pak më parë që kam kundërshtuar 3 herë. Shumica më përpara në versionet e tjera u tha që do të ishin universitetet, pastaj na doli një draft krejt papritur dhe duket sikur edhe ne tani jemi pjesë e qeverisë. Është apo jo projekt ligji i tretë që diskutohet në lidhje me shkencën dhe kërkimin shkencor dhe ngritjen e këtij këshilli kombëtar? Problemi është që është pak më i thellë se sa kaq, sepse unë jam dieni prandaj po ju marr kohë për të sharuar publikut. Duke sigur ka një ndikim informal për të kaluar shpejt ligjin në parlament dhe ka interesa informale që nuk janë me interesat e kërkimit shkencor në Shqipëri. Edhe dy aktorët që oftuan dje për të folur, Akademia e Shkencave, Kryesia e Akademisë, jo Akademia e Shkencave, dhe Konferenca e Rektorëve janë dy prej aktorëve kryesor përfitues ose dëmtues për shkak ligje, po ka dhe aktor tjerë, të cilët nuk janë përfshirë dhe nuk janë marrë parasysh në gjithë të proces. Sepse ligji nuk bëhet vetëm për dy funksionarë, bëhet për një numër më të madh individësh, edhe është më afatgjatë se sa mandatet e individëve të caktuar që drejtojnë se në Shqipëri. Le të kujtojmë që ligji është nisur në kohën e zonit Kushi dhe ajo ka qenë, po themi, autoria zyrtare e ligjit dhe sot ka një paradoks madh që i njëjti person në cilësinë e drejtuesës komisionit gjykon produktin e saj dhe normalisht e lavdron, siç ndodhi edhe dje dhe gjë që nuk shkon në atë që quhet integriteti i madh parlamentar. Së treti, më ka bërë shumë përshtypje dhe gazetarëve duhet t'i ketë bërë përshtypje fakti që shumica anëtarëve të komisionit që folën dje nuk e kishin idenë as ligjit, as relacioneve dhe thonë madje nuk kemi informacion për to dhe nuk i kemi lexuar. Dhe nëse shikoni kronikën e fillimit me kronikën e mbarimit, në fund fare nuk gjeli asnjë deputet në sallë, më prej është tim drejtues të zonë Kushi dhe njëri nga ata që është i zonës Spiri që nuk ka interes. U larguan, bëhet fjalë për ligjin e shkencës. Nuk ka ligj më të madh në Shqipëri, që ligji i vetëm i elitës së Shqipëri dhe lidhet me perspektivën e Shqipërisë dhe me sfidat e Shqipërisë. Nuk e kishin lezuar, e votuan dy komisione pa lezuar, sot komisioni i financa e kaloi me 5 minuta nën për nën pa shëzhu asnjë opinion tjetër, ndërkohë që duke sigur procesi parlamentar do avancoj, sepse e përsëris, interesat informale dhe lidhet e shkurtra jenë më të fuqishme në Shqipëri se sa rruga ligjore dhe procedura parlamentare rregull që duhet kishin një parlament që sot tashmë hyn në fazë të re në raport me Bashkimin Evropian. Ju anisët duke thënë që platforma e kuvendit nuk punon, po zonja Kushi thotë që keni kohë deri nesër, 16 tetor nesër. Me thënë duket që ka një lënë nxitimi. Ju mund të aprovoni nga studia nuk punon dhe unë kam vite që paraqes me shkrej zyrtare në parlament që nuk punon e platform dhe parlamenti e pranon që nuk punon, por në Shqipëri gjërat bëhen për të huajt dhe nga aspekti teknik ata thonë kemi një platform konsultimi. Gjithsesi, për të marrë me thelbin, si regull, ligji shkencës duhet ishe ligji në hierarkin më të lartë të aqë quhet kërkimi shkencor arsimi i lartë në Shqipëri. Ne çka kemi bërë? Kemi miratuar ligjin arsimit të lartë, kemi miratuar ligjin akademisë shkencave dhe pastaj kemi shkuar te ligji kryesor që është ligji i shkencës. Dhe ligji i shkencës në vend që të udhëheqë shkencën dhe të krijojë atë që quhet konturë e një kërkimi shkencor pa gjatë dhe një vend një kërkimi të lirë dhe në një qasje metodike të re në kushtet e reja ku ndodhet Shqipëria, në fakt i është përshtatur dy ligjeve të përpashme dhe ju ka marrë një sër kompetencash tyre dhe është saktë ajo ai deklarimin që dha dje dhe në raportin tim e kam theksuar në mënyrë detajuar, sepse raporti është shumë i gjatë ai që kam paraqit, edhe detaj teknike dhe themelore, ka pafundësisht slogane, pafundësisht premtime, pa thelb, ka terma që nuk kanë lidhje me terminologjinë ligjore në Shqipëri, ka përsëritje të vazhdueshme, ka mbivendosje kompetencash dhe problematikash dhe ka një predispozit të dukshme për centralizim në gjitha aspektet. Ideja, ministria vendos, ministria i pëlqim, ministria shyrton, ministria koordinon, ministria udhëheq, ministria përcakton. E imagjinoj që këtë nuk e ka as ministri i brendshëm për policinë dhe jo më ta ketë ministri i arsimit për gjithë shkencëtarë në Shqipëri dhe kërkimi shkencor, ku ne kemi universitete pavarura që drejtohen me mandat tjetër dhe që dekretohen nga presidenti i Republikës. Për shkuar pasaj tek këshilli i famshëm që ka tërhiqur vëmendjen, është absurde që
ministra që s'kan as djeni për kërkimi shkencor, nuk kanë produkte shkencore, nuk kanë lidhje me shkencën. Në karierën e tyre personale dhe politike kanë treguar që madje kanë pas konflikt me shkencën sepse disa prej tyre janë akuzuar për plagjaturë me drejtë, përfshi dhe ministrin e arsimit. Dhe këta tani do marrin vendime për studiusin në Shqipëri dhe po them në mënyrë simbolike, vetëm Ministria e Bujqësisë ka 3 përfaqësues, se ka 3 institute bujqësore, ndërkohë që gjithë konferenca e rektorëve nuk i ka 3 përfaqësues. Don për të kuptuar që thelbi ka qenë ekzekutivi të përfaqësoj veten e vet në mënyrë që të krijojë një lloj kontrolli të lartë të gjithë kërkimit shkencor. Dhe patjetërisht është një ide që qarkullon në mënyrë masive tek ato që quhen edhe elitat publike që janë pro qeverive të rradhës. Për shkak një debat që pati kur u mbyll albanologjia, një numër i madh dhe akademikësh dhe personazh publik thonin, gjithsa paguan qeveria buxhetin, qeveria kontrollon, nuk mund të ketë liri kur paguan qeveria. Ky është koncepti para viteve 90. Në demokraci qeveria, apo themi parlamenti parashikon